Gjeko dhe Elita Rute. Dita ditës, po përbëjnë qiftin më të bukur dhe më të pazavencueshëm në vend. Mbi të gjitha, me lumturinë dhe qetësinë pra njëri tjetrit, janë duke u bërë model më i mirë se si duhet të jetë një qift sikur këta të dy. Kësaj dashurinë që ata dy patën për njëri tjetrin, nuk e ndaluan për asnjë moment. Dhe ardhja e zërit shtoi edhe më shumë harmoni. Tani po presin të bëhen prinder për herë të dytë. Dhe ata kanë zbuluar gjinin e bebit. Subscribe kanalin tim që të sillet të reja të fundit nga showbizi vendor. Nuk dije nëse Elita në tërshëm kishtë shtuar pesh, apo me të vërtet është në pritje të fëmijës së dytë. Por shumë shpejt u mërvesh se për çfarë saktësisht bëhet fjalë. Zëra kishtë shumë, por vetëm nga pamjet e Elitës që qërkulluan dhe tani konfirmuat vet nga ta madje zbulojnë edhe gjinin e bebit. Jemi shumë të lumtur që familjes tonë po i shtohet një vajzë. Kështu, Elita dhe Gjeko po bëhen me vajzë, ndërsa Zëri me motër.